Caktimi i vendit për shtatorët e dy dëshmorëve doli të jetë kërkesë shumë e ndjeshme për anëtarët e Komitetit për Politike Financa. Ekzekutivi komunal ja kishte servuar atyre trajtimin e kërkesave nga dy këshillat organizativ, që njëra palë kërkonte ngritjen e shtatorës për heroin Ahmet Hoxha dhe tjetra palë për dëshmorin Ramadan Rexhepi, në të njëjtin vend, pikërisht në parkun e qytetit. Pas një debati të gjatë, këto kërkesa u kthyen pas që më parë me to të merren zyrtarët e qeverisë lokale e pastaj KPF-ja. Kjo çështje është dorë që të trajtohet shumë më me kujdes, sepse ndjeshmëria është kogja e madhe e kësaj pune. Nuk është dorë që të vinë këto materiale si kanë ardhur këtu, por tani jemi në situatë që mendoj se koku deri në kuvent që të diskutohet me dy këshillat organizative për ngritjen e këtyre shtatorëve, të diskutohet edhe në nivelin e shoqatave dhe të jepen alternativa të ndryshme. Nuk është e drejtë që ne anëtarët e kuvendit si komitet ja procedojmë këtë material kështu siç është. Unë mendoj që ne do të bëjmë përpjekje së bashku me këshillat organizative dhe familjet që ta gjejmë një zgjidhje të përbashkët, sepse ka mundësi edhe të njëjtin vend, ka mundësi edhe parcela tjera, por gjithsesi këto dy pika mendoj që do të kalojnë kuvend dhe deri në kuvend të bëjnë përgatitjet e nevojshme që në kuvend të mirët një vendim i arsyeshëm. Është mirë që këshillet organizative të dakordohen se vërtet do të bëhen një vend ato shtatore, ose nëse të ndara ku njëna dhe ku tjetra, sepse na këto sigurisht nuk kena mundësi që të vendosim me diçka tjetër. Përsëri si subjekt politik të i përfaqësuar në kuvend, mendojmë që do të ishte mirë për shumë arsye, që në të njëjtin lokacion të gjetet një modalitet që të dy këto figura, tani me përmasa të njëtëm komtare, ti kënë shtatorët të tyre në të njëjtin lokacion, nëse ka ndonjë mundësi, pastaj për modalitet të tjera për cilëse me gjetë. Për ndryshe, na nuk do të jemi pjesë e vendimarës tjerë, sepse është një propozim cili varsisë e si vëtan, natërështë, nuk është mirë për asnjërin propozim. Faleminderit. Nën kryetari i komunës, Xhavit Zariçi, e pat një diskutim të ashpër për rreth këtyre kërkesave. Ai tha se dëshmorët sikur pëndahen, dikush por i kujtohet në shumë mënyra e dikush është haruar fare. Më vjen keq, po dua të them se nuk kanë pas trajtim të barabartë dëshmorët e luftës së fundit të UÇK-s. Disa kanë mbetë në margjina dhe janë haruar fare, e disa janë trajtu në mënyrat më të mirat mundshme. S'po komrena mundësive që i ka sot institucioni i ynë i komunës, për disa ka bon të dalime, për disa ka bon avancime, për disa në një farforme ka bon harresa. Dhe kjo ka ndodhë pikrisht nësaj të interesimit të familjeve të tyre. Disa familje që janë interesu dhe kanë bo presione dhe kërkesat e vazhdushme, kanë arrit që emrat e dëshmorve, tani konkretisht du të thamë, e familjarve të tyre, si dëshmor, të kene edhe emran rrugësh, edhe emran institucionës, shkollash, edhe bustes në përabore shkollave, edhe buste në sheshet qyteteve, dhe disa s'kanë farë. Zariçi tha se kryetari i komunës duhet të ullet dhe paraprakisht ti konsultoj këto dy këshilla që tashmë po kërkojnë të njëjtin vend për shtatorët e dy dëshmorve. Kryetari në bashkëpunim me drejtërinë e pronës gjithësit e katos të holumtan dhe të gjendë një vend tjetër për ngrit një bës tjetër për një dëshmor tjetër. Dhe jo të kërkohet me gjithë kusht t'i zinë të venin një tjetërit. Antarët e komitetit sot miratuan edhe disa propozime vendime ku kishin të bëjnë kryesisht me ndrimin e emrave të antarëve që janë pjesë e komiteteve të komunës. Po ashtu në këtë mbledhje u miratuan një kërkesë për ngritjen e memorialit për katër antarët e familjes Nuha të rënë gjatë luftës së fundit. Kjo mbledhje u zhvillua në sallën e kuvendit komunal pasi që antarët u endën lart e poshtë e nuk gjatë zyre të lirë. Ne jemi të mojtë komitetin poshtë në sallë të kuvendit. Jo, shiko, ko ka një ambient i mirë që po më pëlqen, është mirë edhe te këtu me orë.